informacionet që vim, kam në lidhje të drejtë për drejtë kolegen Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje, çfarë dihet deri tani? Po, përshëndetje Nisida. Bashkëshorti i zonjës Olta Gjashkaj, ish-ministre i jashme dhe njëherë ish-deputeti i Partisë Socialiste Artan Gaqi, është paraqitur vetëm 10 minuta më parë, përpara prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ku do të pyetet pas një kallëzimi që në datën 5 gusht të këtij viti ka paraqitur në SPAK kryetari i zgjedhur i Bashkisë së Himarës, zoti Fredi Beleri, i cili ndodhet në ambientet e paraburgimit. Në datën 5 gusht të këtij viti, zoti Beleri është drejtuar prokurorisë së posaçme me një kallëzim penal, duke kallëzuar ish kryetarin e bashkisë ose kryetarin detyrë të Bashkisë së Himarë Jorgo Gori, i cili u pyet ditën e djeshme nga ana e prokurorisë së posaçme, e po ashtu ish deputetin socialist Artan Gaqi, i cili mban statusin e investitori strategjik, si dhe të ish ministres, si dhe ish ministren e jashtme apo ish ministren e mbrojtjes zonjën Olta Gjashka. Në këtë kallëzim, zoti Beleri pretendon se kryetarin e detyrë i Bashkisë së Himarës në bashkëpunim me punonjës të tjerë, Këshillin e Qarkut, por edhe ish punonjës të zyrës vendore të regjistrimit pasurive të paluajtshme, në bashkëpunim me njëri tjetrin, kanë regjistruar një pronë në emër të Foto Mhillit, pronë e cila sipas tij është regjistruar me dokumenta të falsifikuara. Të gjitha këto tjetërsimet e falsifikime janë bërë sipas zotit Beleri me qëllim që kjo pasuri të tjetërsohet në favor të të tretëve dhe shtetasi Artan Gaqi sipas tij, ish deputeti i Partisë Socialiste dhe bashkëshorti i ish ministres së mbrojtjes në atë kohë dhe më pas ish ministres së jashtme. Sipas zotit Beleri, ata kanë marrë mbi bazën e kësaj, pra mbi këtë pronë të falsifikuar, zoti Artan Gaqi ka marrë dhe statusin e investitorit strategjik. Për këtë arsye, prokuroria e posaçme ka regjistruar procedimin penal të zotit Beleri dhe ka nisur pas verifikimeve paraprake të thrasë të gjithë personat e kallëzuar, të sekuestrojë të gjithë praktikën e dokumentave e po ashtu të marrë dëshminë e tyre. Ditën e djeshme ishte në pyetje në prokurori kryetarin e detyrë i Bashkisë së Himarës. Ditën e sotme është ish deputeti i Partisë Socialiste Artan Gaqi, njëherëz i bashkëshorti i zonjës Olta Gjashka, ndërkohë mbetet për të parë nëse prokuroria e posaçme do ta thrasë edhe zonjën Gjashka për ta marrë në pyetje. Në fakt ajo është pyetur edhe dy herë të tjera për çështje të tjera që nuk kanë lidhje me këtë kallëzim të zotit Beleri, por kanë të bëjnë me pronat e ushtrisë dhe në lidhje me një kallëzim të Partisë Demokratike që ka përdorur resurset e ushtrisë për fushat zgjedhore. Megjithatë, në këtë rast ende nuk është vendosur nga prokurorët nëse zonja Gjashka do thirret për të marrë në pyetje. Megjithatë, hetimet janë duke vijuar dhe mbetet tashmë për të parë se çfarë do të deklarojë ish deputeti i Partisë Socialiste në momentin që do të lërë ambientet e prokurorisë posaçme. Po, prej sa minuta qëndron aty Klodi sepse vijon marrja në pyetje. Nuk mund të kemi një parashikim të qartë, për shembull dje zoti Jorgo Goro qëndroi afro 3 orë në prokurorinë e posaçme. Zoti Gaqi nuk ka shumë që ka hyrë, kështu që do duhet të presim të përfundojë dëshminë dhe të kemi një reagim nga ana e tij, sepse po, ideja është që do duhet të presim sepse mund të ndodhë që pyetja ose interesat e prokurorëve të posaçme mund të jenë të ndryshme, çka do thotë që mund kërkoj edhe më shumë kohë se sa personat e tjerë, sepse në rastin konkret zoti Gaqi mban statusin e investitorit strategjik, ai ka bërë ndërtime në fshatin Gjilek, aty ku zoti Beleri pretendon se prona është marrë në mënyrë të falsifikuar. Gjithashtu ai do duhet të jap shpjegime për mënyrën se si e ka marrë këtë status, mbi bazën e cilët dokumentacion, edhe po ashtu mund të ketë pretendime ose lëvizje nga ana e prokurorëve për ta ballafaquar atë me dokumenta që ai ka paraqitur në momentin që ka marrë statusin e investitorit strategjik. Pa pyetja e tij mund të zgjas, por megjithatë ne do duhet të presim për të parë edhe reagimin e zotit Gaqi dhe çfarë do thotë ai në raport me këtë hetim të ri të çelur nga prokuroria e posaçme. Po, faleminderit Klodi për informacionet. Faleminderit juve.